Të rishikues të nderuar të radiotelevizionit Syriblu, këtu gjendemi në Curi. Kemi tre organizator të cilët kanë organizuar 8 marsin, mirë po një fest diçka speciale pasi që kanë organizuar me çifte. Këtu kemi Gjekun, kemi Jetonin dhe kemi Fatmirin. Spari të Jetoni, të Fatmiri, spari kështesht. Mrama. Mrama. Në thoni diçka rreth kësaj feste. Po kjo organizim dallon pak pitire pasi që që njofëm në te tash kryesisht që në organizu, ka pasi organizimi që kanë qenë vete për grase dhe për femna, po tash kësa heri kemë ndus me qifte dhe mjallon rasën Siciliatin që me pas mundësi pak për tëtë masin, që dhe gratë me pas mundësi me pas për qelësin, partnerin, djalin ose burin ose vlan me vetë, dhe një ambient më të i për familjarë. Sicili që është kështu, është i misarë dhe Sicili që është kështu, fërpas të epis, ka hum diçka, ka hum një rast atin. Kështu, ne e kem bo punën tonë për ata tje që s'kan ardhë, për ata që kan ardhë me calë, për ata që s'kan ardhë, askon në me zërë së në obligoj më ardhë, po punën tonë e kem bo tash. Sa i përket organizimit, dhe më thënë e Cekjo dhe Fatmiri, është një mbrëmje veçantë, ndryshë për mbrëmje të tjera dhe thot është me qifta, edhe ma e mende që është tjera e parë që organizun Zvistër si loj mbrëmje për 8 mars. Së është i vetëmi koncert, dhe thot kena dhe koncerte shumë tjera, dhe thot gjatë gjithë vitit, para fërstisht në 24 koncerta në vijem. Shumë dhe thot Linda Haka e ka publikin e vetë, dhe me gjithë se ka organizimet ndryshme, dhe thot shumë eventeve në Zvistër, se cilat dhe thot e ka të shihën edhe mbramin e vetë, dhe thot na i kena njerës tonë zgjath, i falenderojmë të gjithë, që kanë morë pjesë koncertet, dhe më thonë mbramin tonë, jena shumë të nashë, dhe thotë mirë. Po si Fatmir është e i pade që ka fillu, na kemi e pështet, ta është edhe bashkë organizatur, sigurisht që ka vështësi, po si se cilë na e bojmë edhe ka një punë tjetër, këta ma shumë si hobi kemi, më pëmënohim ja arritë qëllimet, me bëtë dishka të mirë, me prunë dishka të mirë. Po gotë se kemi nda punë... Nda, po që të kresisht më artista ju marë, Gjek i Jetoni ka kry komplet kresisht punë tjetë. Eventet ndryshme. Se mi kemi pas pjesën e vetë, po edhe bashkë kemi bashkëpunu për me arritë një qëllim tjilë. Unë e nëmën televizionit Syri Blu, ju falemderoj shumë dhe ju uroj suksese në organizimet e tjera. Falemderoj sa për juve, që këni gjithë ko? Me falemderu televizionit se në ka po kra dhe dhe ju përgëzoj dhe ju uroj shumë fatë dhe good luck, vetëm për para, që iniciativë dhe ju. Gjithashtu... Jeni të misarë dhe gjitha herë. Por nesër është një organizim, dhe thotë, një mbrëmje tjetër e veçantë, është këngëtari shumë njohur Alban Skënderaj, të cilin do thot e presëm padurim. Është një koncert veças për koncerteve tjera dhe thot e ka publikin edhe ajt ndryshe për tjerve, veçanarisht dhe thot fansat edhe adhërus të Alban Skënderajt janë shumica femra. Dhe thot dy koncertet i treti është ashtë me radhë, 95% dhe thot janë femra në koncert. Do të keni të njëti në vend këtu, apo do të jenë do një këtë tjetë, në janë bëjën pak marë? Do të jetë në vend, në djetë likon. Djetë likon, hm? Djetë likon. Këtu do më thonë këjena sot, tash? Njëti vend këjena sot, po. Oke. Okay. Atërë, une ju falemderoj edhe njerë dhe shpresoj që si organizator do t'ju kemi edhe në studion e radio televizionit Syri Blu dhe do të kemi një bashkëpunim, pëse jo. Falemderit, shumë. Falemderit, pjusë. Falemderit, falemderit.